Në një intervistë ekskluzive për Report Televizion, gazetari i mirënjohur maltez Matthew Caruana Galizia rrëfen si arriti në gjurmët që e çuan në zbulimin e skandalit të madh Panama Papers. Ai është në Tiranë prej disa ditësh në një konferencë rajonale për lajmet e rreme në media ose të famshmet fake news, të organizuar nga USAID, Ambasada Britanike dhe ajo amerikane. Matthew Caruana Galizia është një gazetar investigativ dhe inxhinier softuerik, një pjesëtarëve kryesor të ekipit që zbuloi skandalin Panama Papers 2 vite më parë, skandalin e fshehjes së parave përmes kompanive offshore nga politikanë dhe biznesmen nga gjithë bota. Ishte ky ekip që në prill 2017 fitoi çmimin Pulitzer për punën e tyre hulumtuese, por ai është edhe më shumë. Është djali gazetares së mirënjohur të anti-korrupsionit në mal dhe në botë, Daphne Caruana Galizia, e cila u vra barbarisht në tetor 2017 me një bombë në makinë. Shumë pranë banesës ku jetonte familja, ai ishte i pari që i shkoi pranë, por çdo gjë kishte mbaruar. Ndoshta kjo tragjedi i kushtoi karrierën e gazetarisë Matthewt, ndërsa prej 2 vitesh pas vrasjes së nënës, ai është dedikuar gazetarisë investigative, vetëm për të zbuluar organizatorët që urdhëruan vrasjen. Gjatë një interviste për gazetarin Antonio Çakshiri, Matthew Caruana Galizia shpreh se arsyeja pse i pëlqen të ndodhet në Shqipëri është sepse këtu ka një risi në bashkëpunim që po ndodh me mediat ose organizatat mediatike për qark Ballkanit. Kjo risi nuk ose ndodh në vende të tjera, as edhe në Europën Perëndimore sipas tij. Gjithashtu dhe idet këtu janë të lidhur me teknologjinë si platforma e fundit e verifikimit të fakteve. Ai mendon se krijimi i tyre është një ide inovative për vendin. Bashkëpunimi është elementi kryesor për të zbuluar diçka shumë të fshehtë sipas tij, atëherë kur çdo rrugë tjetër është e pamundur. My role was to receive the data. Detyra ime ishte të merrja të dhënat. Unë isha pikë e kontaktit me burimin. Gjithashtu, duhet të procesoja dhe sistemoja këto të dhëna, por dhe të ngrija platformën me ekipin tim, që do të bënte përgatitjen e këtyre të dhënave. Ti bënte dokumentet me informacione në një format të kuptueshëm për t'u lexuar nga gazetarët në të gjithë botën, që po punonin në këtë investigim. Të dhënat erdhën tek organizata ICIJ, që në fillim, pasi ne kemi bashkëpunime globale që përfshin gazetar kudo në botë. Ne kishim ekipin, por edhe inxhinier software si puna ime, por edhe ne kishim mundësinë për të bërë diçka. Had engineers within it like me and that we had the capability to process it. Në skandalin e Panama Papers u përfshi dhe vendi ynë Shqipëria. I pyetën nëse gazetarët shqiptar do të mund të zbuloni këtë gjë me burimet e duhura. Ai shpreh se aftësitë e gazetarit nuk janë gjithçka, por një rol luan edhe fati. Could this story be discovered by Albanian journalists with the right connection or the right sources, or it needed a special team and engineers and journalists? It's not just the specialty. The problem here is the access. Problemi këtu është aksesi në informacion. Ti mund të kesh të gjitha aftësitë më të mira. Ti mund të jesh gazetari më i mirë në botë, por nëse nuk do të ishte fati në mes, dua të them që ishte edhe një çështje fati, pasi pati një rrjedhje informacioni nga Mossack Fonseca. Kjo histori nuk do të dilte kurrë. Ky është një problem i patidukshmërisë të kompanive offshore. Ka një sër jurisdiksionesh si në Panama, ishujt e Virgjër Britanik, Shtetet e Bashkuara që garantojnë patidukshmërinë në përfshirjen e kompanive. Një politikan në Shqipëri mund të përfshijë një kompani në Delaware ose në Panama, ose ishujt e Virgjër Britanik, dhe askush nuk do ta marrë vesh që kjo ka ndodhur. Ata mund të hapin llogari bankare në ishujt e Virgjër Britanik, Dubai, dhe askush nuk do të mësojë që ata e bën këtë sepse ekziston një perde në këtë fushë. Pavarësisht sa i Zoti mund të jetë si gazetar. Për shkak të mënyrës se si ky sistem është dizenjuar dhe për shkak se sa i fshehtë dhe jo transparent është, ti nuk do mundesh ta gjesh informacionin, vetëm nëse ka një rrjedhë informacioni. Por ne nuk mund të varim shpresat në këto rrjedhë informacioni për demokracinë dhe gazetarinë. E vetme mënyrë për të mësuar diçka është përmes bashkëpunimit me gazetarë të tjerë dhe ekipe të tjera. I vetëm nuk mund t'ia dalësh dot kurrë pa punën në ekip. We will never be able to find this information unless there is another leak. But we cannot depend on leaks for democracy, for journalism. Ekipi ku Matthew ishte inxhinier softuerik dhe gazetar fitoi në prill 2017 çmimin Pulitzer, çmimin më të lartë që një gazetar mund të marrë. I was very happy that it was a completely unexpected because I never expected it. Isha i lumtur, por ishte totalisht e papritur. Unë nuk e prisja një gjë të tillë për punën që bëm. Personat e përfshirë në këtë skandal dhe politikanët e quajtën fake news ose si një sulm ndaj Panamas, por nuk ishte kështu. Ne raportonim një histori të një niveli global. Ne nuk ishim kundër vendaj skujt, mbase ndaj sistemit që lën këtë korrupsion dhe krimit të lulëzoj. Maybe we wanted to attack the system that allows this corruption and this crime to flourish.
Në tetor 2017, tragjedia preku familjen e tij dhe shokoi mbar botën, veçanërisht komunitetin e gazetarëve. Në datën 16 tetor, nëna e tij, Daphne Caruana Galizia, një gazetare shumë e njohur për punën e saj për anti-korrupsionin në qeveri dhe krimin organizuar, u ekzekutua me anë të një bombe që u vendos në makinën e saj dhe shpërtheu fare pranë banesës së familjes në Maltë. Ky ngjarje ndryshoi Matthewn, ndërsa ai ishte i pari që shkoi pranë vendngjarjes, por aty nuk kishte më asgjë që ai mund të bënte. How did this horrific tragedy change your journalism career? It changed it completely. I had to leave my job at ICIJ. Karriera ime ndryshoi totalisht. Unë duhet të lija punën time tek organizata ICIJ, konsorciumi ndërkombëtar i gazetarëve investigues. Unë nuk më të rikthehem dot më në jetën time, përpara se mamaja ime të vritej. Por tani, nuk ka as drejtësi, e vetmja gjë që mund të na çojë sa më afër arritjes së drejtësisë, edhe për vrasjen e nënës sime, por edhe për investigimin, është të mbajmë në presion qeverinë malteze. Investigations is sustained pressure on the Maltese government. I pyetur se çfarë po bën shteti maltez sot e kësaj dite për vrasjen e nënës së tij, ai përgjigjet: Nothing. Asgjë, absolutisht asgjë. Qeveria po përpiqet të mbulojë ato çfarë ndodhi me maman time. Madje, ata kanë mohuar se mamaja është vrarë. Was assassinated. Për 3 personat e arrestuar si autor të dyshuar, ai thotë se shpreson të dënohen, por i trembet një mundësie që mund të lihen të lirë. I should hope so. Shpresoj se 3 persona do të kalojnë kohën në burg, por ka një rrezik të madh që çështja e ngritun e tyre mund të bjerë dhe ata mund të mos shkojnë fare në burg. Ka një rrezik të madh që ata mund të lirohen. There's a very big risk that they'll be set free. Përpara tragjedisë, Matthew shprehet se ka qenë i friksuar për shkak të punës si gazetar investigativ, por inspirimi nga nëna e tij dhe padrejtësitë e kanë bërë më të fortë për të bërë këtë detyrë. Of course I was scared. I mean, I could see that. Sigurisht që kam qenë i friksuar, mund të shihja që situata në Maltë ishte e vështirë, gjërat po bëheshin të rrezikshme dhe unë mund të shihja këtë, por ne duhet të bënim punën tonë. Mamaja ime duhet të bënte punën e saj, unë duhet të bëja punën time, ne duhet të dokumentonim atë që po ndodhte. Kjo ishte diçka që mamaja ime e thoshte. Ne duhet të dokumentojmë atë që po ndodh. Duke parë situatën në Maltë, duke parë se sa demokracia varfër ishte dhe rritja e nivelit të korrupsionit, mendoj se kjo ishte ajo që më bëri të vendosur për të bërë diçka. Unë e dua vendin tim. Qeveria atje shpërndan një të pavërtetë se njerëzit që luftojnë korrupsionin nuk e duan vendin e tyre, por ne e bëjmë këtë sepse e duam vendin tonë dhe duam që ai vend të jetë më i mirë. We do it because we love our country and because we want it to be better. Matthew Caruana Galizia, në një mesazh për gazetarët shqiptar, thotë: Just never give up. Kur mos u dorëzoni, duhet të jeni këmbgulës dhe veçanërisht, kur mos u dorëzoni kur njerëzit janë duke ju ngacmuar ose kur ju thonë të ndaloni në atë që po bëni ose ajo që ju po bëni është e kotë. Give up when people are bullying you or telling you to stop or telling you that what you're doing is pointless.